Deklarata apo mesazhi i përcjell nga sekretari britanik Lord Cameron, mos lejoni një Binsk tjetër, përgjigjuni me të gjithë forcën, ishte një thirrje që u bëri trupave britanike. Po, në fakt ju kujtohet, ne ishim të parët ato që kemi paralajmëruar një situatë të rëndë sigurisë, pavarësisht se për momentin s'kemi akte dhune, po kishim një përpjekje 24 shtator për luftë në Kosovë, dhe këto deklarime që kemi bërë së bashku, i kemi dalë së bashku pikërisht në këto programe të mëngjesit, po vërtetohen nga strukturat fuqishme ndërkombëtare, nga ministra të mbrojtjes, ministra të punëve të jashtme, rezultate të tjera. Dhe domthonë zoti Cameron ishte i qartë duke i përgatitur forcat e saj edhe duke ngritur moralin tek ta se ekziston rreziku një ballafaçimi. Ju e dini që Britania e Madhe përmes KFOR-it ka njësinë e saj të inteligjencës, e cila mund të themi është më përgatitur dhe më operative deri më tani në Kosovë, dhe nikosisht shërbet edhe me informacionet e tjera të NATO. Sigurisht që a referu informacioneve që tani më ka Britania e Madhe dhe NATO, ministri në fjale deklaroj qartë azi para ushtarve të saj se ekziston rreziku serioz që të kemi një ballafaqim të drejt për drejt, dhe i tha pjesëtarëve të saj, mund të themi, i inkurajoi dhe përqej mesazhe të qarta se britanezët janë pjesë e NATO-s, janë garantues të sigurisë në Kosovë dhe të njëjtit do të veprojnë dhe kanë edhe mbështetje, mund të themi edhe mbështetjen shtetërore. Dhe këtë e ka bërë për shkak edhe një fakti tjetër se nuk e di sa ju e keni vrejtur, po në Serbi ka pasur deklarimet të shumta se NATO nuk shkëmben zjarë me Serbët dhe se janë vetëm paqeruit dhe të njëtit nuk do të ballafaqohen ushtarakisht. Dhe kjo propagandë është bërë tek qytetarët sërbë për të inkurajuar qytetarët e moshës madhore që të bëhen pjesë eventualisht në një konfliktit të cilën Serbia po planifikon që ta ketë në rajon. Prandaj mund të themi se edhe mesazhi i zotit Cameron ishte ndoshta i qartë edhe për qytetarët sërbë se KFOR-i nuk është vetëm institucion për mos të reaguar edhe ushtarakisht, por pikërisht është për të kryer detyra ushtarake në këtë rast edhe pjesë luftës, të cilat nëse do të ishin nëse do të kishte shkëmbim të zjarrit do të përgjigjen me të njëjtën gjë.